Përshëndetje ndërror të shikues, mirëserdhët në intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik. Këtë javë do të bisedojmë dhe do të kërkojmë më shumë përgjigje për gjendjen aktuale në lidhje me pandeminë, për vendosjen e orës policore, për vaksinimin e pjesë të rishëm të popullsisë tek ne, si dhe për gjitha politikat e deritanishme shëndetësore që janë ndërmarrë për parandalimin e pandemisë, po kësaj radhe përgjigjet më të holësishme do të jenë nga një këmbëvështrim pak më ndryshe, kryetari i Komisionit për Shëndetësinë nga radhat e BDI-s, Arbe Ziberi. Mirë se takohemi, zotë Ziberi, për herë të parë në këtë format me mua. Faleminderit për ftesën, lejonit ju përshëndes juve dhe të gjithë shikuesit e emisionit tuaj pranë televizionit publik. Më lejonit në fillim t'ju asgjëroj rregullat, se kjo intervistë gjirohet sot, pra ditën e njëjtë, transmetohet të dielën në mbrëmje, ritransmetimi është ditën e hënë, ndërsa ajo që vlen të theksohet nga ana ime është se nga aspekt përmbajtësor materialit nuk i bëhet asnjë lloj prerje dhe ndërhyrje, kështu që llogaritën e vetë sikur jeni live. Nëse jemi gati, mund të fillojmë. Mundet, po, gjithsesi. Faleminderit. Zotri Ziberi, çfarë po ndodh në këtë shtet gjithmonë kur më pak presim ndodhin gjëra pak më pak të pritura, papritura dhe rasti i fundit ishte me vendosjen e orës policore. Pse u vendos ora policore papritur e pa u kujtuar që thot populli sipas jush? Po, siç e thatë edhe ju, domethënë prej ditës së djeshme ka pru vendim qeveria për vendosjen e orës policore nga ora 22 deri ora 5 të mëngjesit. Sigurisht që qeveria ka marrë atë vendim duke pasur parasysh se ai ka qenë propozim i Komisionit për Smundje Ngjitse, drejt Ministrit të Shëndetësisë, gjithsesi Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministri i Shëndetësisë e jep si propozim në mbledhjen e qeverisë dhe është marrë një vendim i tillë. Sigurisht që është një vendim që ka has në reakcion të popullata më e gjerë për shkak se shumë kush do t'i kuptojmë njerëzit që tash kanë kalu gatë ma shumë se një vit që mërmi me këtë pandemi dhe sikur u është bërë pak e mërzichme, do të kështë a thënë, ki kufizim që pëndodhë që nga muaj shkurt i vitit kaluar e deri sot që flasim, ora policore është vendosë me propozim ashtu si që thashtë të Komisionit për Smundje Ngjitse, përshkak se si mbas të dhënave që kemi ne, është të vërejtur, si që dini dhe ju, në këto javët e fundit, është rrit një rritje numrit të personave të cilët janë diagnostifikuar me COVID-19 dhe si pasoj e asaj rritje, është dërsuar se duhet vendosër ora policore përshkak të parandalimit. Sepse nga të dhënat e institutit e shëndetit publik, është evidente se ka një rritje të numrit të personave të janë në moshë kryesisht të re. Tani, do të përthejmë të gjitha me rrath. Zotri Ziberi, ju si kryetar aktuali Komisionit për Shëndetësinë në Kuvend dhe si ish antar në Komisionit për Smundje Ngjitëse, çfarë mendimi keni? A është i arsyeshëm vendimit për të pasur orë policore në këto momenti, apo jo? Bëni shumë sinqertë, se unë kam shumë pretendime se kjo intervistë do tjetë pak më ndryshën nga të gjitha, sepse jo rastësishu kam përzgjedhur që t'jemi kështu. A mendoni se është arsyeshëm vendimi për të pasur orë policore në këto momenta, rrethana dhe me këto numra? Duke pas parasysh të kaluarën dhe vendimet që janë pru në Komision për Smundje Ngjitse, ku kam qenë vetë edhe antarja atij komisionit për një periudhë disa mujore, në komision janë sigurisht që ka pas argumente sepse kanë pru këtë vendim për vendosjen e orës policore. Personalisht, nëse doni mendimin tim personal, unë nuk mendoj që ka qenë duhur në këtë moment vendosja orës policore. Se mendojnë ashtu? Për shkak se ne para 3 jave patëm një ulje të numrave të kurbës, po. Nëse marrim me krahasojmë kurbën në momentin që kemi dhe atë që kishim, do të kisha thënë, pikun e pandemisë në muajin nëntor, dhjetor, atëherë nuk patëm orë policore, tash kemi orë policore. Sigurisht. Po, mirë po, prapë do të them, ne duhet ju besojmë personave që janë antarë të Komisionit për Smundje Ngjitse për shkak se ato kanë edhe informata edhe ma tollësishme, për shkak se kanë edhe informata edhe nga terreni, edhe ma burimore, dhe ato pretendojnë se është e patjetërsueshme marrja e një hapi të ktill për shkak parandalimit të një fluksi të madh të pacientëve. Të gjithë masat që i kemi marrë, që nga fillim i pandemisë, deri sot ditën që flasim, janë marrë në
për përshmëri me atë që sa persona kanë nevoj për kurim shëndetësor ose spitalor. Marja e masave është pikrish për këtë, që ne mos ta ngarkojmë sistemin shëndetësor të jetë funksional. Por shkak se nëse nuk është sistemi shëndetësor funksional, ato njerëz që se dietë, nëse numri i personave të infektuarve është 800 deri 1000 persona, një pjesë bukur e madhe e këtyre do kenë nevojë për kurim spitalor, dhe kapaciteti jon spitalor, jo vetëm joni si shtet, po i të gjithë shteteve në botë është i limituar. Ju e shifni se krejt Evropa, shtete shumë më të zhvilluara se Maqedonia, po kanë disa muaj lockdown. Do me thënë, po, nuk funksionon asgjë. Dhe kjo është çështje, një nga pyetjet që kam dashur pak më vonë t'ju pyes. Po çfarë realisht do të parandaloj kufizimi i lëvizjes së lirë nga ora 22 deri në 5 të mëngjesit? Aty pretendohet se shumë të rinj pas orës, do me thënë, pas orës 21 deri kur punojnë edhe lokalet, shkojnë dhe mbledhen në për banesa, në për organizime të bëjnë. Po të njëjtën e kanë vazhdu, e vazhdojnë sigurisht. Po rinia nëse dëshiron, zotë Ziberi, të bëjë se fa të themi, nuk ka dikush që mund të parandalojë, sërish dhe të bëjë parti në për banesa dhe du të mlidhen. Po është ideja, mos duhe është diçka tjetër? Shif, është diskutuar dhe është pretenduar këto ditë të flitet se kemi shumë afër muajin e agjerimit ose Ramazanit, kemi festat që i kemi shumë afër dhe shumë kush mendon se kjo është një masë e cila pretendohet ose paralajmërohet se do ta kemi gjatë muajit të Ramazanit. Ju çfarë mendoni? Unë mendoj se nuk është një pretendim i tillë, për shkak se ne do ta shohim se kjo masë është brenda 2 javë, domethënë deri në 22 mars vlen ora policore. Dhe për 2 javë do ta shohim sa do të ketë efekt kjo masë dhe atë do të ulet numri i të infektuarve. Dhe nëse ulet numri i të infektuarve, ne nuk kemi nevojë pse të vendosim orë policore. Si do të ulet numri i të infektuarve prej me kufizimin e lëvizjes prej orës 22 deri më 5 të mëngjesit? Sinqerisht po duam të marr të mësoj. Unë prapë ta them, mendimi im personal është se nuk duhet. Mendimi im personal. Mirpo në atë komision marrin pjesë shumë organe kompetente shëndetësore, si që është Ministria Shëndetësisë, si që është Instituti për Shëndet Publik, si që është Qendra Shëndetit Publik, si që është drejtorat e klinikave përkatëse ku shtrohen dhe kurohen pacientët, dhe ato kanë vlerësuar se duhet marrë një masë e tillë. Dhe sigurisht, vlerësimin e tillë e ka miratuar qeveria. Për shkak se ne vlerësojmë se ato janë njerëz që do të parandalojnë diçka kufizimi. Po t'i lëm kohës ta shohim brenda 2 javë, ne kemi 2 javë orë policore dhe ta shohim, ne i dim sot sa janë numrat. Në çdo ditë kemi dikund 700 deri 800 persona të infektuar dhe do ta shohim duke pas parasysh edhe fazën e inkubacionit të këtij virusi, që zgjat ndikund 2 javë, do ta shohim pas 2 javëve se a do të ketë efekt ora policore. Tani mos harojmë, duhet edhe diçka të përmendim se një model të këtill Kosova ka pas me muaj të tërë. Edhe në Kosovë, nëse ju kujtohet, kemi pasur orë policore, kanë punuar lokale deri orën 18, mandej në orën 20, dhe ka pas asaj ore, ka pas orë policore. Kështu që nuk jemi shteti vetëm që e praktikojmë këtë. E pa këtu tani deshta të ndalim të bëni rumbullakësim të themi të situatës, tani situatë është këshu, natën të mbyllur, ditën me se fa, lokalet në ndërkohë do të punojnë deri në orën 21, rënia sërish për shembull do të ketë mundësi të mlidhet në lokalet. Nuk jam kundër të sqarohemi se pse rënia për shembull del e bën se fa, po është ideja që sipas të dhënave të fundit del se rënia për 20 deri në 14 vjet, nëse nuk jam gabim, janë më të infektuarit. Edhe pikërisht pse tani ku është logjika? Na lokalet të punojnë deri në orën 21, a ora policore të punojnë? Lokalet punojnë deri orën 21, ne këtu duhet kemi parasysh se edhe pse punojnë lokalet deri orën 21, ka disa masa që duhet respektohet. Dhe tash duhet të themi të vërtetën se shumë pak respektohen masat aktuale që janë në fuqi, si që është mbajtja distancës në për lokale, mbajtja e maskave, kështu që edhe ajo është punë organeve kompetente që duhet bëjnë kontrol në për lokale. Aty ne nuk mund ndërhim si institucione shëndetësore, po unë jam i bindur shumë theo, se po që se respektohen masat, ne nuk do të kemi nevoj dhe nuk do të kishim nevoj edhe për orë policore. Po faktë është se çdo ditë
më pak e më pak respektohen masat të cilët janë në fuqi. Dhe prandaj, unë mendoj se kanë qenë detyruar Ministria Shëndetësisë dhe Qeveria të aprovojë një vendim të tillë. A çfarë kanë bënë institucionet tre muajt e fundit në aspekt të parandalimit, të themi, të grumbullimeve, respektimin e protokolleve në për lokalet e ndryshme? Çfarë kanë bërë? Për ashtu të pitje, po, prapë do të kthehem atë që e thash më lart. Në para, ne deri para dy jave kemi qenë një ndërvend që kemi pas numër më të vogël të infektuar. Mendoj se ka qenë si rezultat i kontrollave të repta ose të shumta të institucioneve për kace, për... Si në doli për... situatën nga jashtë kontrollit? Po pikrish, duke pas parasysh se njerëzit u liruan, ta them me një fjalë, duke pas parasysh atë që ranë numrat, realisht ranë numrat shumë, spitalet kam pasur komunikim edhe me drejtorët e spitaleve, edhe me Ministrinë e Shëndetësisë, po thuaj se u boshatisën spitalet me persona të cilët kishin nevojë për kurim shëndetësor dhe për një herë, brenda 2 deri 3 javë, u rritën numrat. Po kjo nuk ndodh vetëm te ne, edhe aty duhet të jemi korrekt dhe ta themi të vërtetën. Turqia, që është një ndër shtetet të cilët është në listën ndër të parat vende në botë ku edhe ka filluar vaksinimi më intensiv, Turqia pardje ka pas prej fillim të pandemisë ditën me më të shumë të infektuar. E njëjta ndodhet edhe Serbi. Edhe në Shqipëri. Shqipëria këto ditë ka numër më të madh se Maqedonia të regjistruar me COVID-19. Për shembull, do më vonë do flasim edhe për vaksinimin, po, që okay, jemi okay. Kërkon di hiç. Okej, okay, jo, po mos i krasojmë numrat. Në rregull, mirë, po numrat ne i krasojmë se shif, vendimet çdo herë Komisioni për Smundjen Ngjitëse, edhe qeveria i ka pru në bazë të rekomandimeve të Organizatës Botënore të Shëndetësisë. Po, nuk janë vendime që janë ekskluzive të Komisionit të Shëndetësisë. Jo, elektroniku antarat të Komisionit, unë ju kuptoj shumë mirë, po për shembull opozita para disa muaj ka propozuar një përbërje re komisionit. Ma voni dhe për këtë do bisedojmë. Okay. Tani, unë ju kuptoj pozicionin që keni. Po, të sqarojmë deri në fund këtë pjesën. Ju mendoni se në këto momente, orë policore nuk kishte nevoj, po duheshte me një farë mënyre të themi ndërgjësimi i populatës për nimitën herë se nuk duhet të grumbullon të mbajnë maska. Pikrish. Edhe kështu, a jemi në rregull deri në këtë moment? Në rregull. Po çfarë mendimi keni për shembull për këtë që kanë autoritetet shëndetësore që të nëmbyllin për shembull gjatë ditëve të weekendit? Tash për tash nuk ka një mas të tillë. Ajo është vetëm si ide. Përderisa është si ide, unë nuk do të kisha dashur ta komentoj përderisa nuk kemi një propozim konkret. Për shkak se ajo mund të jetë, po mund edhe mos të jetë. Për atë unë mendoj se do të shohim rezultatet e kësaj që kemi aktualisht në moment në fuqi. Të kaloj kjo periudhë dijavore dhe do ta shohim a do të ketë reflektim vendosja e orës policore. Ju thatë se kjo masa e orës policore nuk ka të bëjë me të themi me festat që vinë në muajin as ti mendoj një gjë të tillë. Festat fetare. Po. Se i kemi edhe shumë feste, nuk është vetëm muajin e Ramazanit, të sqarohemi për publikun. Po tentoj të gjej logjikën për orën policore. Mësosh kjo për shkak ki vendim se duhet dikush për shembull ta fshehet dështimin me furnizimin me vaksina? Nuk mund të fshihet nëse ka dështim me furnizim për vaksina. Për shkak se janë dy gjëra të ndryshme. Vaksinat edhe ora policore apo ndjenja aktuale me COVID-19 janë dy çështje të ndryshme. Janë të ndërlidhura mes veti. Mirë po, nuk mund të fshihet as puna e vaksinave apo vendosja orës policore se ne kemi apo nuk kemi vaksina. Për shkak se ajo temë diskutohet dhe do diskutohet edhe në vazhdim. Për shkak se puna e vaksinave ose vaksinimi është problem mbar botënor. Të gjithë shtetet kanë problem me punën e vaksinave, duke patur parasysh nevojën apo kërkesat botërore, po që ne kemi të bëjmë një pandemi globale botërore dhe normal kërkesat janë enorme të mëdha për vaksina, kurse prodhimi është i limituar më shumë. Për shkak se janë disa kompani farmaceutike që prodhojnë vaksina dhe nuk mundet nga ana organizative, nga ana
cilën do ta marrim ne që mund të furnizojmë me vakcina. Për zotëri Ziveri, sa i përket vakcinave tani të bëhemi shumë të sinqert, ne jemi në rajon e fundit që me vaksinimin e pjesërisht të popullsisë. Edhe kur thash se mos ky vendim i orës policore mos fshehet diçka në lidhje me dështimin, e kisha fjalën në kuptimin që për shembull 2 ose 3 javë do mirëmi ne me orën policore për nevojën, ja do bisedojmë në një intervistë, intervistën tjetër për një mas tjetër kështu me radhë, ndërsa nga ana tjetër do kalojmë loj koha, ditët, për dozat të cilat tjera duhet të vinë për të filluar të themi imunizimin ose vaksinimin e popullsisë pak më masive, se ne aktualisht jemi dëshmitarë se përveç ju mjekët, tjerët shumë pak fare, po vaksinon dhe në këtë drejtim nuk e di se a mundemi të krahasohemi me vendet tjera. Jo, mund të krahasohemi plotësisht me vendet e rajonit, për shkak se... Serbia ka 1.400.000 ose 700.000, nuk e di që të ta... Okej, do të them edhe atë. Shif, ne, si gjithë shtetet tjera, kemi nënshkruar një kontratë të ashtu quajtron COVAX, ku Bashkimi Evropian garantonte se shpërndarja e vakcinës do tjetë në proporcion me numrin e banorve për çdo shtet. Pa marë parasisht, a është antar i Bashkimit Evropian ose në jo, përshka këse kjo është pandemi globale. Këtu nuk, virusi nuk njef personat apo popullsi të cilët janë antar ose jo antar të Bashkimit Evropian. Ajo marrëveshje dështoi, jo për fajin tonë, as për fajin e vendeve që nuk janë antar të Bashkimit Evropian. Ajo ishte problem i Bashkimit Evropian, duhet ta themi hapur. Dhe pasi dështoi ajo, të gjithë shtetet, duke përfshirë edhe Republikën e Maqedonisë së Veriut, janë gjetur në mënyrë kush si ka mundur të siguroj vakcina. Dhe nëse e marrim edhe ne si shtet, edhe Bosnia, edhe Kosova, edhe Shqiprin, edhe Malinezi, të gjithë shtetet kanë arritur të bëjnë vaksinimin vetëm të personelit shëndetësor. I cili... në Shqipëri qytetarët më të madhe, jo, po vaksinohen. Jo, nuk është ashtu, nuk është ashtu. Merrni numrat edhe të i shifni se Shqipëni ndoshta këto ditë do të arrije një kontingent i vaksinave. Në hapur të gjitha sallat sportive dhe vaksinojnë popullatën më të madhe. Jo, nuk është ashtu, se edhe atje është i limituar numri i vaksinimit. Po kanë filluar janë para neve. Mirë po, mund të jenë në numra shumë simbolik para neve. Janë shumë para neve. Jo, janë në numër shumë simbolik para neve. Serbia, tu do ta themi edhe diçka tjetër, se Serbia është furnizuar me vaksinat që janë nga fillimi, vaksinat kineze dhe ato ruse, që ne si shtet antar i NATO-s kishim dilemat realisht se a duhet ne të fillojmë me vaksinat ruse apo vaksinat kineze. E deri sot u çum në gjumit ne dhe, e kuptuam se po ta marr si të mirë qen këtë që e thuaj ti, se Serbia ka është një ndër shtetet në rajon që ka vaksinuar më shumë persona. Po e njëjta ajo Serbi që ka më shumë numër të vaksinuarve, ka më shumë numër të infektuarve këto ditë. Dhe atje, jo që vetëm orë policore që ka, po atje punohet deri në ora 14. Edhe duhet dalë të ajo që ta thash më lartë, se nuk duhet ne të presim se vetëm e vaksinën të zgjidhim këtë problem. Unë mendoj, personalisht, respektimi i masave është më esencial se duhet të presim vaksinën. Kur do të kemi, kuptohet, normal. Se edhe me vaksinë... Se është ka që të pranëm, zotëri Ziberi? Jo, nuk është... Mësë me një përsi për një Unë flasë me fakte. Me fakte. Ju thoni se Serbia është shtetë lider, është, jo në rajon, po në Evropë është. Mirë po ka nërë ma shumë të të infektuar. Pse Shqipëria dhe Serbia t'jenë ma taftë se ne për të siguruar? Ok, Covaxin nuk i ka furnizuar vendet në kokë. Kemi pasur, vetëm edhe, du të them. Serbia edhe Shqipëria, ne kemi pasur edhe një problem tjetër, nësë një kujtohet, para disa javëve kemi zgjedhur, atë që e përmendet ju opozita që e akuzon, ne kemi pasur një problem ligjor, një penges ligjore, këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut, se nuk kemi përfaqësi të Pfizerit këtu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Për shkak se në kohën e ish ministrit Todorov, lejoj që të ketë, do të kisha thënë, një konkurencë jo lojale dhe u detyruan kompani si Pfizer dhe shumë tjera të tërhiqen prej Republikës së Maqedonisë së Veriut. Dhe kompania Pfizer nuk mund të
ne nuk mundshim t'i blejmë vakcinat prej kompanisë pa e ndruar atë dispozicion ligjor, ku do mund Ministria Shëndetësisë, lehtësisht qeveria, të bëjë një kontratë me kompaninë në fjalë. Dhe në mbledhjen e thirrur, nëse nuk gaboj, me 28 janar nga kryetari i parlamentit, ku u dash ne të bëjmë ndryshimin e ligjit, që të mund të blejmë vakcinat prej kompanisë Pfizer, atë në atë mbledhje për shkak se kishim edhe deputet të infektuar me COVID-19, nuk mund shumë ne të sigurim shumit. Dhe... A e shifni se erdhët të vaksinat edhe të rëndësia e, e vaksinimit të popullsisë, se që ki kuvent nuk funksionon për shkak të ju ndodhin probleme. Sa të infektuar keni tani momentalisht? Për momentin kemi tre deputet. Tre deputet. Sa janë në vetë izolim? Unë se e di nuk ka në vetë izolim, janë vetëm tre të infektuar. Në regull. Në të ardhmen kjo puna mund të eskaloj dhe më shumë normalisht. Normalisht, ju, pa. E kaluat. Ne nuk jemi imun, si jemi deputet ndaj virusit, askush nuk është imun. Po. Për këtë arsye them zot Riziberi se është nevoja imediate për sa të nherë të sigurojmë vaksina. Dhe ky po nuk është garancion edhe ajo, askush nuk mund deri sot as organizata botënore e shëndetësisë nuk ka dalë me një të dhënë se ne nëse vaksinohemi, edhe të jemi 100% të mbrojtur. Unë prap du të bëj një apel deri te shikuesit e emisionit tuaj, se më shumë ne mund kontribuojmë nëse e parandalojmë, do të thonë i respektojmë masat, se së të fokusohemi dhe të mbështesim gjithë atë entuziazëm të vakcina. Të kuptohet, një kombinim i tillë i vaksinimit dhe i respektimit të masave, ne do të kemi rezultat më të mirë. Mirë po, ja, do të i cekëm edhe më lartë, shtetet si Serbia, si Turqia, si edhe si Shqipërinë ta marim, që kanë, ju thoni, kanë numër më të madh të vaksinuarve, pa i toho me ju, po njëkohësisht kanë edhe numër më të madh të infektuarve. Po, sepse qytetarët e kena konstatu këta, pre fillim të intervistës, prandaj, dhe në fund, jemi shumë në regull, se qytetarët nuk e respektojnë maskën. Prandaj, falni, protokollet, edhe këtu jemi në regull, po në një situatë të tillë, çfarë të bëjmë përveç si, të veprojmë sipas të gjitha shtetet e Evropës, shef të botës, unë, shumë rrë. Unë ju garantoj se edhe në vendin tonë do të ketë vakcinat mjaftueshme. Kur? Në një periudhë shumë të shpejtë do të jetë. Po pi marsit të dëgjojmë, pi janari, shkurt, mars. Jo, prej shkurt, prej marsit të dëgjojmë, po thash, njerën e kemi pas një problem ligjor, i cili u zgjidh. Du të falenderoj këtu haptas që edhe opozita u votu unanimisht ai ligj me, nëse sa mbaj me 74 vota për kaloj, dhe më thënë unë votu edhe nga opozita, edhe nga opozita, po prap do të themu ne, jam i thell i bindur, se kam qenë prej ditës së parë i kyqur duke pas parasysh funksionin që kam ushtruar para se të jem deputet, po kam qenë i kyqur qenë nga fillimi në menaxhimin e kësaj pandemie. Po, kjo është arsye pse jemi ulur sot të bisedojmë. Edhe parat, une, tash, jo, që do të pis juve, po haptas e shtroj pyetjen, më tregoni një shtet në botë i cili e ka menaxhu këtë krizë globale, të kisha thënë, më mirë se ne. Përgjigje nuk mundem me ua dhënë unë. Jo, unë do ta jap. Nuk ka shtet në botë që ka kalu më mirë ka apo, pas vite të tyre normalisht. Ashtu është po, dhe ku jemi të gjithë në krahasim, se bëjnë krahasime me vendet me të infektuar, ku jemi ne me menaxhimin? Bëjmë një krahasim. Ne me menaxhimin jemi poshtë lart të njëjtë me të gjithë vendet e botës. Një Amerikë superfuqi botërore sot tek sa ditë ka probleme dhe ka një problem shumë të madh me COVID-19. Anglia ka një periudhë shumë të gjatë, gjithçka është e mbyllur në Angli. Në Gjermani po ashtu, janë vende shumë fuqishme. Në Spanjë, në Meri, në Itali, ju kujtohet juve ato scenat në fillim të pandemisë në Itali edhe në Spanjë. Që nuk i kishim ne këtu, të ne, për fatë mirë. Kështu që, une nuk thëmë se nuk ka mund të bëtë ma mirë. Ka mund të bëtë ma mirë. Po. Mirë po, ne kemi bë atë që e ka rekomandu Organizata Botënore e Shëndetësisë, permanent. Po, në lidhje me këtë, a ju kujtohet, më kujtohet edhe mua një moment, mos ishin të mediat të aktualizojnë çështjen për favipiravirin sërish qytetarët e të infektuarit edhe të afërmit e të infektuarve do shkojshin në Turqi dhe në Kosovë për t'i bler ato.
mos ishim shef nuk presioni i madh i mediave që kanë zbuluar ne do ta kemi parasysh. Jo, jemi sinqer. Po, jo, shumë i sinqer. Ne duhet të kujtojmë se kishim të bëjmë me një virus shumë pak të njohur për shkencën dhe për shëndetësi për mjekësinë. Dhe pikërisht për atë ne jemi në gati jo gati po më shumë se një vjet e gjithë bota është e sfiduar nga ky virus dhe mundohemi që të gjejmë një zgjidhje, një alternativë se si më lehtë të ballafaqohemi me këtë. Dhe prapë do ta them. Organizata Botënore e Shëndetësisë, duke patur parasysh të dhënat që i ka nga gjithë shtetet, ajo rekomandon masa. Mirpo, nuk do të thotë se masat që vlenë në shtet afrikan duhet të vlenë edhe në Republikën e Maqedonisë së Veriut, se kemi specifikat të ndryshme si shtete. Dhe varësisht prej specifikave, organet kompetente shëndetësore dhe qeveritë gjithësisht të shteteve i sjellin vendimet për më të mirën të mundshme për qytetarët. Tani a bën ti? Se ne ka një periudhë shumë të gjatë, ne duhet të mendojmë edhe për ekonominë. Për shkak se ne nuk jemi shtet si është shtet si janë shtetet e Bashkimit Evropian, si është Gjermania. Në Gjermani gjithçka është e mbyllur me muaj të tërë, gati 6 muaj. Gjithimrit. Edhe kjo është ndër pyetjet pse ne jemi vonuar, mos jemi vonuar me këto masa restriktive. Po shef, tash nëse ne do t'i kishim ato masa, do na akuzonin dhe na kanë akuzuar opozita se pse nuk i mbyllin. Kur e vendosëm orën policore, na akuzojnë ato opozita ka kërkuar disa herë orë policore shumë më herët. Tash kur u vendos ora policore, thot ato na akuzojnë se pse kemi vendosur orë policore. A dim se akuzojmë sepse atëherë kishim për shembull nimit të infektuar në ditë shtretër fare pak të lirë dhe opozita ka kërkuar edhe kur kemi pas 200, 100 të infektuar një periudhë gati 1 mujore, opozita vazhdimisht ka akuzuar. Okej, është në detyrën ose në të drejtën e atyre, unë nuk e mohoj se opozita duhet jetë korektori i pushtetit. Mirë po, edhe kur kemi pasur ka 1000 të infektuar, edhe si kemi sot, afër nga 1000 në ditë kemi, është menduar se ora policore do të ndikoj. Para ta shune, ta shofim brenda dyave, se nuk është vendos orë policore në një periudhë të pa caktuar. Jo, jo, deri sa... Deri 22 mars, ta shofim të dhëna që do t'i kemi pas 22 marsit. Ta një si pas ju, zotri Ciberi, më tregoni se kur do filloj të themi imunizimin ose vaksinimin më masiv të popullsisë tek ne. Sipas informacioneve të çikë. Sipas informacioneve që i kam unë mendoj se nga fundi i muajit mars do të kemi imunizim masiv të popullatës këtu tek ne. Kjo do të thotë se do të vinë edhe doza të tjera, sasi të tjera. Po. Tamam deri 28-in kur ishte? Deri 22 mars është ora policore. Po, edhe pas orës policore sigurisht që do të pajisemi edhe me një sasi më të madhe të vaksinimit dhe krejt këto mendohet se do të ndikojnë në përmirësimin e gjendjes apo menaxhimin më të mirë me COVID-19. Edhe një pyetje, sepse unë sërish nuk besoj në rastësi, as në politikë, as në veprimet, kjo është detyra ime, po më tregoni për shembull, mos vallë ky vendim i se aktualisht janë dy procese. Edhe ky proces i regjistrimit të popullsisë ose momentalisht është të diasporës, mos është i lidhë në lidhë me edhe me këtë proces? Nuk ka të bëjë me këtë. Jam thellë. Edhe pse janë dy procese ndryshme të sqarojmë. Kuptoj, po. Mos thellë jam i bindur se nuk ka të bëjë me regjistrimin. Mos harroni se edhe në kohë pandemi organizuam zgjedhje parlamentare. Kjo është një proces shumë më specifik dhe më problematik se sa regjistrimi. Edhe prandaj nuk mendoj që ka lidhje njëra me tjetrën. Të rëmbullakosim në aspekt, për shembull, në këto momente në të cilën ndodhemi ne, me këtë tempo të vaksinimit, të furnizimit të vaksine, si mendoni, a i kemi menaxhuar mirë e gjithë situata prej fillimit deri tani, apo jo? Unë personalisht... Me po, jo. Jo, nuk mund të përgjigjem me po dhe jo, a ka mund më mirë? Po, a ka mund më mirë, sigurisht. Kjo është një nënpytje. Po, a ka mund më mirë? Ka mund më mirë. Po a kemi menaxhuar mirë ose keq, ne kemi menaxhuar ashtu si që kam menaxhuar tanë bota. Edhe ne kemi menaxhuar ashtu. Ne kemi respektuar vazhdimisht permanent, në mënirë permanente, masat të cilët kanë qenë propozimin e organizatës botënore të shëndetësisë. Ajo është organizata ma e thirur për këtë problematik. Ne, kjen nga, ja për informat
do ta them, ne mbledhjen e parë me Organizatën Botërore të Shëndetësisë, si institucioni shëndetësor e kemi pasur që në muajin janar, kur nuk ishte asnjë rast, jo në Maqedoni, po në Evropë nuk ishte asnjë rast. Nëse nuk gaboj, kanë qenë 2 në Gjermani dhe 3 në Itali. Dhe ishte epidemia në atë kohë, ende nuk ishte shpallë edhe pandemi, epidemia ishte në Kinë. Që në atë kohë, ne kemi pas takimet e para, du të bëjnë një retrospektiv, takimet e para me Organizatën Botënore të Shëndetësis, me Ministrinë e Shëndetësis. Dhe vazhdimisht, ne kemi qenë një ndër shtetet e para edhe në Evropë, që pa të më vendos kamera termike në aeroportin e Shkupit, po duke monitoruar personat që udhëtonin nga zonat e rrezikshme në atë kohë, ku llogaritshin Stambulli dhe disa fluturimin nga Emiratet. Dhe që në atë kohë, ne kemi marrë hapat, kemi qenë shteti parë, jo në Balkan, po në Evropë që kemi ndërmarrë masat. Kështu që, po, prap du të them, se ne kemi të bëjmë, edhe sot e kësaj dite, jo aq i panjohur virusi si në fillim, mirë po, çdo ditë e kaluar, shumë njerëz, për fat keq, e kam pësuar, jo vetëm këtu te ne, prap du të them, gjithë botën, gjatë mjekimit, për shkak se kanë mund të mjekon edhe më mirë. Po gjatë kalimit të kohës, ne kemi parë që virusi faktikisht sulmon çdo organ në trupin e njeriut. Është shumë invaziv, do të thonë shpërndahet shumë lehtë, le pasoja edhe mbas. Po këto të dhëna ne nuk kemi pasur që në fillim të pandemisë. Prandaj dua t'i kthejmë pyetjes tuaj se a e kemi menaxhuar mirë, a se kemi ne kemi menaxhuar si gjithë bota, a ka mund më mirë? Po, sigurisht që ka mund më mirë. Në çfarë aspekt më mirë? Për shembull, në aspekt unë mendoj se kemi mund më mirë në aspekt të masave kufizuese. Ndoshta timingët ose koha kur janë vendosur ose vendet, ose vendet kanë mund të menaxhon edhe më mirë. Tani, okay, u kuptova unë, por a ka të drejt opozita kur akuzon pushtetin se pandemia është menaxhuar keq deri tani edhe kështu me radhë? Unë as pak nuk e arsye të opozitën kur na akuzon se nuk e kemi menaxhuar mirë. Unë e thash, ne kemi menaxhuar si gjithë bota. Opozita ka bërë disa propozime prej kur jemi këtu në parlament. Po, sa kështu pyes për atë ka bërë disa propozime, po një ndër propozimet e opozitës ka qenë pikërisht kritikat e opozitës kanë qenë kryesisht këtu të partisë VMRO dhe PMN kanë qenë duke sulmuar Komisionin për Smundje Ngjitëse aktual, ku për fat keq unë jam habit nga fakti kur e kam pas se në atë iniciativë kanë qenë nënshkruajtur edhe deputet të Falës Shqiptare, apo të Aliancës dhe Alternativës, dhe sinqerisht në propozimin e opozitës propozuar deri te Komisioni për Shëndetësi, gjithsesi deri te Kuveni i Republikës së Maqedonisë së Veriut, për ndryshimin e përbërjes, apo po, ku propozojnë ndryshimin e përbërjes dhe tash në propozimin e opozitës, opozita propozon një komision prej 11 anëtarësh, po. Ku në atë komision prej 11 anëtarësh si domethënë si pas funksionit, me automatizëm, duhet të jenë antar Ministri i Shëndetësisë dhe Drejtori i Qendrës për Menaxhim me Kriza. Dhe propozojnë infektolog, imunolog, epidemiolog, internist, që të gjithë këto që i propozonë opozita sot janë në komisionin aktual. E për ku është ndryshimi, zotë Rizibere? Nuk ka asë një farë ndryshimi. Veç në numërin e antarëve? Aty është, jo, aty, si në basë mendimi tim, ajo është degradim, nëse pranohet. Për shkak se ne do bëhemi shteti vetëm në botë ku një komision për smundje ngjitëse, se disa shtete quhet ndryshe, komisioni për menaxhim me titullin e keni këtu ashtu po. Mirë po, kryesisht në tan botën ky është formati të cilin ne e kemi ne. Për shkak se në atë komision që propozon opozita, para mendoni tash, propozon që antar të jetë Drejtori i Qendrës për Menaxhim me Kriza, që aktualisht nuk kam asgjë kundër personit, është Stojanço Angelov, nëse nuk gaboj. Dhe tash, në atë komision, antar të jetë Stojanço Angelov dhe mos të jetë drejtori i Institutit për Shëndet Publik, ku bëhet pjesa më e madhe e testimeve, apo mos të jetë antar drejtori i Spitalit 8 Shtatori, ose mos të jetë antar drejtori i klinikës infektive, të mos jesh antar
drejtori i qendrës për menaxhim. Duket me... ato i kanë edhe në këtë propozim liç ato i kanë. Jo, nuk e kanë ato. Ato nuk i kanë kështu. Ato i kanë ti zgjedhin edhe ne do të kishim qenë, ato na kritikojnë se komisioni është i politizuar me këtë akt. Ne politizojmë komisionin, në këtë mënyrë politizojmë komisionin. E ku ka mbetë ky propozim ligj? Ky propozim ligj ka kaluar në komision për shëndetësi. Unë e kam pas në rendin e kryetari të komisionit. Po, çashtu. Edhe kemi debatuar. Këtë që ta them në mision e kam thënë edhe në komision për shëndetësi, se unë mendoj se bile opozita shqiptare nuk e di edhe ka lexuar për shkak se nuk mund të besoj që ne kemi aty edhe antar shqiptar që janë në komision. Ka edhe shumë antar shqiptar. Po debatojnë në lidhje me këtë. Nuk kanë debatuar. Ato në komision nuk kanë marrë fjalë për këtë çështje. Dhe normal në komision nuk ka kaluar një propozim i tillë, është hedhur nga shumica parlamentare dhe tash ka kaluar në seancë plenare. Dhe në seancë plenare ende nuk ka ardhur në renditje për të diskutuar, se do diskutohet edhe në seancë plenare kjo çështje se çka propozojnë. Ato propozojnë se mendoj, na akuzojnë se ne e kemi politizu, se Komisioni për smundje ngjitse sjell vendime politike, ne në këtë mënyrë ato si propozojnë, ne do të jemi shteti vetëm në botë që do të zgjedhim Komision për smundje ngjitse, ato propozojnë kuvendit të propozoje, qeveria të zgjedh. Sipas jush, me tjera fjalë, sipas me këtë komision i propozuar nga opozita, nuk do ndryshonte asgjë. Jo që nuk do ndryshonte asgjë. Unë mendoj ne do të degradonin komision për shkak se unë edhe në komision për shëndetësi ju kam thënë, do të kisha kuptuar një propozim të opozitës, sikur këtë detyrë t'ua kishte lënë Fakultetit Mjekësisë apo Akademisë së Shkencave, është edhe e natyrshme, edhe ato kontribuojnë. Mirpo ne politika kontribuoje në këtë komision, unë e shoh shumë të mfal në kështu në ndoshta do shprehem shumë gabim, apo si ta them, është shumë e ullët. Mirë, opozita në shumë të në rastën, më shumë varejtet që vinë nga opozita, qoftë ajo Maqedone ose Shqiptare, vinë në lidhe me vaksinimin, me vonesën e vaksinimit të popullsis, edhe me menaxhimin e gjithë situata. Por për këto qështje, do diskutoj me opozitën kur të bere koha. Tani, ju thatë se tre deputet momentalisht janë të infektuar. Edhe këtu, duhet të bëjt një sqarim për opinioni, për shkak se në tjenë nga fillimi i, do me thëmë, tjenë nga konstituimi i këti kuvendi, kryetari parlamentit ishte propozuar zvet aj, që ne të mund... Online? Po, të mund të ndryshojmë regulorën që të punojmë edhe online. Ne jemi, edhe këtu du të themi të vërtetën, ndoshta jemi parlament i vetëm në Evropë që nuk punon online. Ja, vetëm për kujtesë juve, ju kujtohet, ne kur jemi bë antare e NATO-s, i fundit marrveshën për ratifikim e ka pru Parlamenti i Spanjës. Ju kujtohet, në atë kohë, që nga muaj fillim i pandemisë ishte, Parlamenti Spanjol punon të online. Për shkak se propozimi i kryetarit Parlamenti ka qenë shumë korrekt. Po, në opozita nuk do në t'ju aja për majorantës atë komoditet që t'i kalu ligjë. Nuk është në sigurit. Po, mire, për tash në shë është qëllimi i opozitës obstrukcioni. Se mune nuk e di, nuk jam përfaqësues e opozitës. Po, me një farë logike, pëse mos me kalu? Jo, pëse mos me kalu? Për shkak se ati ka qenë shumë decit propozimi i kryetarit të parlamentit. Ati ka qenë kështu, se prej shpije apo online do të punojnë apo do të marim pjesë në seancë vetëm deputetet të cilët do të kenë vendim për izolim. Jo deputetet që janë të ndaluar nga një smundje tjetër, apo për x arsye. Po, të infektuar. Vetëm deputetet të kenë në izolim, që është shumë korekte. Mendoj se kjo fletqartë... Nuk u kaloj. Kjo fletqartë se... Opozita këtu ka të dojnë vetëm obstruksionin e punës e parlamentit. Tani, me tjera fjalë, apo funksionon kuvendi gjatë pandemisë në këto momente, më duket se me vështërsi të shumë të? Është pak me vështërsi ashtu, si që thate dhe ju, se përshkak se edhe ma herët e thash, ne nuk jemi imun, se jemi deputet, edhe nuk infektohen nga COVID-19. Për momentin kemi tre kolegë të infektuar me COVID-19 dhe janë të tretë prej shumicës parlamentare, dhe kuptohet se kjo
para qëtë problem në funksionim, si të komisioneve, si të... Si të... Shumë ligje presin për po, të votuar, është e vërtet, shumë ligje, debatuar. Po ne edhe e shfrytëzojmë maksimalisht kohën, hapësirën, që t'i kalojmë ligjet, që aqë sa mundemi, që t'i kalojmë për shkak se ka shumë ligje që janë në të mirën e qytetarëve, që shumë ligje i tangojnë interesat direkt të qytetarëve. Dhe fund fundi, pa marë parasysh, a jemi të opozitës apo të opozitës, ne jemi të gjithë të zgjedhur nga ky popull. Dhe opozita këtu duhet të reflektojë pak më shumë, për shkak se janë ligjet janë interes të gjithëve. Edhe në këtilla raste kur nuk do në përshëmbull opozitë, për çfarë do të bëjmë? Në këtilla raste, ja, ne tash jemi të detyruar të presim kolegët të cilët janë në izolim, ta kalojnë atë periudhë të izolimit dhe funksionon parlamenti. Edhe sot që flasim ne kemi seancë, mirëpo nuk votohen ligjet. Shteret debati për një ligj konkret dhe pastaj pasi që të mbledhet shumica, votohen ato ligje të cilat për të cilat të shtërë debat. Me të zotë Riziberi, për shumë, çfarë do të bëni me ato ligje që janë që nevojtën 2/3 e votave? Për ligje që nevojtën 2/3 e votave, pa marë parasisht, ashtë pandemi, ko pandemije, duke marë parasisht edhe të kaluarën, me 2/3 e votave, të gjithë ligje që janë sjell në Parlamentin e Republikës së Maqedonisë së Veriut, sigurisht janë sjell me një konsenzus dhe një marrëveshje. Jo, në të ardhmen, që për shembull do të kemi. Në të ardhmen, nëse do të kemi ashtu, sigurisht ne do të ulemi bashkë si edhe si pozitë, edhe si opozitë dhe do të gjejmë një zgjidhje për cilën do të bëjmë dakord të gjithë, për shkak se janë ligje apo projekte të cilët janë me interes më të gjerë. A po të pyes për shembull, a do të zgjerohet shumica parlamentare, ka zëra të tilla për shemb? Shif, ka zëra të tilla. A ka sinjale se mund të ndodhet dhe për sa numër? Mirë po, unë do t'i besoj kësaj vetëm kur të ndodhë. Po, kështu që nuk jam person që i marë gjërat ashtu anë blok, apo... Jo, thash mos Elbet e dini, sigurisht e dini se deri ku kanë mëri të themi arritur negociatat. Ra, kjo, muhabeti i pandemisë, t'ju pysi dhe për në lidhe dhe me këta, se jemi ka fundi emisionit, dhe du t'a di për shembusia si që drejnë punë këtu, se jeni të blokuar edhe vetë fakt. Shif, jemi të blokuar për faktin se kemi disa kolektë të infektuar. Për ndryshe, shumica parlamentare djetë në Kushtetutën e Republikës së Maqedonisë së Veriut, ai që ka 61 deputet, e ka edhe shumicën parlamentare. Jo shumë më lartë, kryeministri vetë kërkoi votë besim të qeverisë së tij dhe u vërtetu se qeveria aktuale i ka të njëjtat vota edhe kur nuk është zjarrin të shumë. Shif, normal që nëse ke më shumë deputet, jemi akomod në punë. Mirëpo nuk do të thotë se edhe me 62 deputet nuk funksionon shumica parlamentare. Zotë Riziberi, për shembull, çfarë ju gjet këtu te grupi i deputetëve të BD-s? Çfarë po ndodh realisht këtu, si funksionon grupi i parlamentari BD-s tani me koordinatorin Eriar Bradëmin, pse u largua, pse dha dorëheqje zotrim me gjithë, si keni punë në përgjithësi këtu? Shif, BD-ja është parti e madhe dhe parti demokratike. Në BD-i çdo herë kanë qenë, janë dhe sigurisht do të jenë, do vazhdojnë të jenë debati i mbrenqëm. Për shkak se debati i mbrenqëm, unë mendoj se është në të mirën e një partije politike. Tani është bërë pak edhe publikisht. Po, tash është bërë edhe publikisht. Atë që ka ndodhur në grupin parlamentar të BD-s, koordinatori Izet Mexhiti e ka sqaruar në profilin e tij se për cilat shkaqe është larguar prej pozitës koordinatorit. Si është pyetja ishte si jeni situatën momentalisht këtu? Grupi parlamentar i BD-s është funksional. Megjithatë, mbi gjitha, Izet Mexhiti është deputet i BD-s. Dhe atë nuk e mohon në asnjë rast. Kështu që ne në grupin parlamentar jemi të gjithë, domethënë jemi funksional dhe nuk ka asnjë problem në grupin parlamentar të BD-s. Secili me obligimet e veta dhe ne çdo javë kemi edhe koordinim. Kështu që unë mendoj se pak është e sforcuar ajo që ndodhën në për media, në për portale, se realisht ju e keni parë edhe gjatë votimeve të ligjeve,
po edhe gjatë votbesimit të qeverisë, po edhe gjatë votimit të qeverisë në muajin gusht kur ka qenë, të gjithë deputetët e BD-s kanë votuar një lloj. Kështu që këto janë fakte që flasin se grupi parlamentar i BD-s është homogjen. Po ka diversitete, ka mendime ndryshme. Unë mendoj se ato janë çëshëndosha për një parti politike, po edhe për një shoqëri. Prandaj ne jemi pak më ndryshe se të tjerët. Dhe atë që ka e mendojmë, edhe e flasim. Mirë po, në fund, mbi zotron, unifikimi i partisë. Shpresoj, zotri Ziberi afron zgjedhjet lokale, ndërse mund kanë briefirat, mund të kemi dhe gabim, se është bërë dhe një anket në fshatrat e Karadakut, në zonën e Karadakut, ku ju vizetroni ose keni një mbështetje 70-60%, si kryetari arqëm i komunës Sarajt. A është e vërtet, a ekziston një anketë të tillë, si keni situatën, a është e vërtet se gëzoni një të themi përkrahje të madhe? Shifu në për herë parë në gjë për një anketë të tillë, nuk jam në djeni, sinqerisht t'ua them, edhe nuk merem me ashtu gjëra, as një herë, nuk është në tirën time. Unë jam zgjedh në zgjedhjet e fundit parlamentare deputet i BD-s dhe i zonës nr. 1, gjithsesi i komunës së Sarajt. Dhe në vitin 2017, kur kanë qenë zgjedhjet lokale në Sarajt, unë kam qenë pjesë e fushatës bashkë me kryetarin aktual Blerim Bexhetin dhe kemi korë fitore në atë kohë në vitin 2017. Dhe në programin të cilin e kemi premtuar në vitin 2017, në kontratën, në atë kohë u quaj në kontratën që kemi bërë me qytetarët e Sarajt, unë duhet të them publikisht se kryetari aktual, Blerim Bexheti, ka realizuar mbi 90% të programit të cilin ne bashkarisht e kemi premtuar. Po, do të realizojnë intervistët e mata kur... Bashkarisht e kemi premtuar. Dhe nëse do një mendimin tim sinqer, unë mendoj se Blerim Bexheti me plot drejt dhe duhet të jetë dhe duhet të kërkon mandatin e qytetarëve për një mandat tjetër. E meriton. E meriton me plot bindje, ta them, për shkak se atë që ka kemi premtuar bashkërisht, sot pothuajse 90% e asaj është realizuar. Së fundmi ishte, para disa ditëve kemi qenë bashkë edhe në përurimin e poliklinikës, se ka qenë një premtim i jonë elektoral, po, ishim bashkë me kryetarin e komunës dhe ministrin e shëndetësisë, ku edhe duhet të bëhet realitet edhe poliklinika, e cila është me nevoj shumë të madhe për qytetarët ose banorët e komunës Sarajt, shu që nuk ju besoj unë atyre gjërave, unë jam deputet i zgjedhur dhe dëshiroj të jem deputet i Bashkimit Demokratik për Integrim dhe kryetari Komisionit për Shëndetësi. Zotri Ziberi, unë për këtë intervjisi dhe si çdo të musafir bashkëbiseduës, unë ju them në fund se unë e kaq pyetje pata në lidhje me këtë miks të themi të intervistave, në lidhje me pandeminë, orën policore, edhe çështje tjera politike, nëse mendoni se diçka duhet të trajtohet, urdhëroni, keni momentin e kafundit të tregoni se mos elbe diçka ka mbetur pa prekur. Unë besoj se të gjithë temat aktuale i kemi prekur, duke filluar nga më aktualja që është ora policore, nga vaksinimi, nga gjendja me COVID-19 prej fillimit të kësaj, nga situata politike, apo gjendja në si funksionon Parlamenti i Republikës Maqedonisë së Veriut, duke kaluar në tema politike, si që thate edhe ju, puna e grupit parlamentar, në afron zgjedhjet lokale, vetëm desha të shtoj, këtu, e kam thonë edhe një intervistë tjetër, ne në zgjedhjet parlamentare kemi korë një sukses shumë të madhë, si parti politike, dhe ne kemi marë mbi 105.000 vota, në me thonë kemi 15 mandate. Ato mandate, ne kemi marrë edhe si rezultat i punës sekretarëve aktual të komunën. Nuk duhet arruar edhe kontributi i kryetarëve të komunave, pasi që dhjetë që BDI udhëheq me mbi, mos të them, 80% të komunave shqiptare, tu në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Pra ndaj, unë mendoj, krejt bashkërisht, kryetarët e komunave, grupi parlamentar, ekzekutivi, ne, të gjithë së bashku, ne sigurisht dhe jam i bindur se do të dalim edhe më të fort në zgjedhjet lokale. Intervista e javës në të mundur, veç më ka filluar me intervistimin e kryetarëve të komunave për atë se drejtim ku janë me ata që kanë premtuar dhe do të vazhdojmë në të ardhme. Falim fort. Faleminderit edhe ju shumë për këtë intervistë.
ishte knaci dhe besoj se mbi gjitha edhe qytetarët të cilët do na ndjekin, do ngelin të kënaqur dhe do të jenë të informuar për disa gjëra që normal ne jemi aktor direkt në këto në politikë bërje dhe edhe një shfrytëzoj rastin që falenderoj ju. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën e javës. Të nderuar të lëshikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim javën e ardhshme.